Kryetari SPD Gjermane Lars Klingbeil e cilësoi kryeministrin e Kosovës Albin Kurti si njëri me arsye të shëndosh, por që duhet e edhe hapa të tjerë të mëtejshëm. Kryetari Partisë Socialdemokratet Gjermanis vizitoi së fundmi Ballkanin Perëndimor, Kosovën dhe Maqedoninë e Veriut dhe gjatë udhëtimit të tij ai u takua me liderët e partive socialdemokratë të 5 vendeve të Ballkanit Perëndimor dhe pati dhe një bisedë veçantë me kryeministrin e Kosovës. Portalit Gjerman të lajmeve të online dhe, kryetari i SPD-s, i tha për takimin me Kurtin se nuk ishte bisede let. A ish një njëri me arsye të shëndosh, e përshkroj mëtej Klingbeil kryeministrin e Kosovës, duke shtuar gjithashtu se a i duhet edhe hapa të mëtejshëm për antarësimin e bashkimin Europian. Në nëntor në shtëpine bardh mund të hy Donald Trump që mund të blokoj mbështetjen e rëndësishme të shëbaz në i Kosovës, i tha Klingbeil portalit. Me fjalë të tjera, nëse shëbaz largohen, stabilitetin në Kosovë mund të sjell vetëm një aleancë më ngushtë me Bruxelin, por që ka çmimin e saj. Klingbeil nuk e kishte Serbinë në listën e vizitave të tij. Serbia, fuqia kryesore ekonomike e rajonit, konsiderohet si një port për ndikimin rus dhe kinez. Pekini investon miliarda në infrastrukturën serbe. Moska furnizon me gaz të lirë, si dhe me dezinformata antiperëndimore. Kreu i qeverisë serbe Aleksandar Vučić provokon hapur me qëndrimin e tij pro-rus, por pretendon se dëshiron të ndjekë dhe rrugën europiane. Deklaroi kryetari Partisë Socialdemokrate të Gjermanisë. Autori shkribit në portalin Gjerman tërheq vëmendjen se në Beograd qëndroi pak ditë më parë dhe ministri gjerman i mbrojtjes Boris Pistorius. Ai kërkoi në një mënyrë jashtëzakonisht i qartë që Serbia të zgjidhte midis Europës dhe Rusisë. Ju nuk mund të hani në dy çanak, tha Pistorius në Beograd, teksa pas kësaj atje zemërimi arriti në kulm.